Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë deri në orën 13 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë menjëherë në një lidhje me gazetaren tonë Gerjola Hate, e cila do të na njohë me detajet e mbledhjes së sotme të grupit të Partisë Socialiste, çfarë u vendos dhe pse është shtyrë seanca e njoftuar për sot në orën 18. Përshëndetje, mirë se vjen në Breaking. Të përshëndes Fiori, vetëm një ditë pas kongresit të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama ka drejtuar punimet e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Një mbledhje e cila ka vijuar për 30 minuta, ka startuar prej orës 8:30 të mëngjesit të sotëm dhe në fjalën e tij kryesocialisti Edi Rama ka bërë një rezume të gjitha ndryshimeve të prezantuara një ditë më parë qoftë në kabinet qeveritar, por gjithashtu edhe në jetën parlamentare të Partisë Socialiste dhe gjithashtu ka pasur disa kritika dhe ka kërkuar një angazhim më të madh të deputetëve të Partisë Socialiste në jetën parlamentare, kritika të cilat në fakt i shfaqi edhe gjatë fjalës së tij gjatë punimeve të Kongresit të Partisë Socialiste. Konkretisht kryeministri Edi Rama mësohet të jetë shprehur se Niko Peleshi dhe Taulant Balla do të bëjnë një punë të mirë përmbajtësore në lidhje me detyrat e grupit parlamentar dhe ministrit të shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Duket se zoti Rama ka zgjedhur tashmë që të reformatoj punimet qoftë në parlament, por gjithashtu edhe në qeveri, pikërisht në kur na ndaj vetëm një muaj nga startimi i sesionit të ri parlamentar, i cili përkon edhe me një vit zgjedhor. Për të ndalur tek ndryshimet që u prezantuan një ditë më parë në Kongresin e Partisë Socialiste, është propozuar që zonja Elisa Spiropali të jetë kryetare e kuvendit, duke zvendosur në këtë detyrë zonja Lindita Nikolla, për të cilën kryesocialisti Edi Rama pati një falënderim për punimin që ajo ka dhe detyrën që ka mbajtur gjatë këtyre 3 viteve në kryesim të punimeve parlamentare. Më pas zoti Bledi Çuçi është propozuar si nën kryetar i parlamentit, duke zvendosur në këtë detyrë Ermonela Felajn. Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin është propozuar të jetë zoti Taulant Balla, duke zvendosur kësisoj Elisa Spiropalin. Ministri i Brendshëm është propozuar të jetë Ervin Hoxha, më herët ka mbajtur postin e drejtuesit të IKMT-s, duke zënësuar tashmë në këtë detyrë zotin Taulant Balla. Ministri i Financave është propozuar të jetë Petrit Malaj dhe zënëson në këtë detyrë Ervin Mete, ndërkohë ministër i Mbrojtjes do të jetë Piro Vëngu, më herët drejtues e autoritetit portuar të Durrësit, duke zënësuar në këtë detyrë zotin Niko Peleshi. Ky i fundit është propozuar të jetë kryetar i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ditën e sotme u prezantua në këtë detyrë nga kryeministri Edi Rama, ndërkohë që të pranishëm në mbledhjen e sotme ishin edhe ministrat e rinj të propozuar nga kryeministri Edi Rama, pra konkretisht Ervin Hoxha, Petrit Malaj dhe Piro Vëngu ishin sot të pranishëm në kryesinë e kuvendit. Në fakt që prej ditës së djeshme kryeministri Edi Rama nuk humbi kohë, por ju drejtua presidencës për të depozituar propozimet e tij për ndryshimet në kabinet qeveritar. Deri më tani presidenti i Republikës Bajram Begaj nuk i ka dekretuar ende emrat e propozuar për kryeministrit Edi Rama. Interesimi të Top News lidhur me arsye sepse po vonon ky dekret, presidenca i është përgjigjur duke shpjeguar se janë duke u ndërmarrë të gjitha procedurat që kërkon ligji deri në dekretimin e emrave të propozuar prej kryeministrit Edi Rama. Duke mos patur ende dekretet e presidentit, seanca plenare urgjente, e cila ishte planifikuar të mbahej ditën e sotme në orën 18:00, është shtyrë për ditën e nesërme, pacaktuar një orar fiks, nëse do të jetë para dite apo pas dite, pasi gjithçka varet nga dekreti i presidentit Bajram Begaj. Pritet në fakt që në seancën e ditës së nesërme, pjesën kryesore të punimeve të azer pikërisht votimi i kryetares së re të kuvendit të zonjës Elisa Spiropali, pasi dhe rregulloria e kuvendit parashikon që fillimisht 15 deputetë të Partisë Socialiste të propozojnë emrin e saj si kandidaturë potenciale për kryetare e kuvendit dhe më pas
votimit të kryhet në mënyrë të fshehtë me kutitë e votimit, sikurse ka ndodhur edhe më herët. Ndërkohë që dekretet e ministrave të rinj të kabinetit të qeveritar votohen në mënyrë të hapur elektronikisht dhe pritet që të kenë një kohë shtrirje më të shkurtër krahasuar me procedurën që ndiqet me nëpërzgjedhjen e kryetares së re të kuvendit. Jam pak a shumë këto zhvillimet e ditës së sotme, teksa mbetemi ende në pritje të dekretit të presidentit Baran Bega. Ka pasur komunikime me mediat? Ditën e sotme nuk ka pasur komunikime. Ditën e sotme nuk ka pasur komunikime me mediat, por ditën e djeshme pas përfundimit të punimeve të Kongresit të Partisë Socialiste, ne ju drejtuam emrave të cilët patën ndryshime nga kryeministri Edi Rama. Pjesa më e madhe e tyre nuk pranoi të prononcohej për media. Zonja Spiro Pali u shpreh se do ketë një prononcim në një moment të dytë, ndërkohë që i vetmi i cili u prononcua për mediat ishte ish-ministri tashmë i mbrojtjes, zoti Niko Peleshi, që tashmë merr kryesimin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ai u shpreh se nuk ka pasur një konsultim paraprak. Tha që ishte mësuar me sfidat të tilla politike, u shpreh se nuk ka pasur një konsultim paraprak me kryeministrin Edi Rama, sa i takon detyrës së re që ai i besoi, por u shpreh se nuk ka nevojë për një konsultim të tillë, pasi ai ka qenë aktiv në politikë edhe është i gatshëm për të ndërmarrë përsipër të gjitha sfidat politike. Duhet thënë në fakt se ditën e djeshme kryeministri Edi Rama pati lëvizje në ministritë me portofolin më të madh në kabinetin qeveritar, pra ndryshoi ministrin e brendshëm, ministrin e financave dhe atë të mbrojtjes, dhe në fakt gjatë fjalës së tij në Kongresin e Partisë Socialiste nënvizoi vetëm arritje në të gjithë sektorët e kabinetit qeveritar, nuk pati kritika apo vërejtje që mund të çonin në ndryshime të tilla në kabinet qeveritar. Pas përfundimit të Kongresit të Partisë Socialiste, gazetarët sërish i janë drejtuar kryeministit Edi Rama për të marrë një shpjegim prej tij lidhur me arsyet sepse çua në këto vendime, pra në ndryshimet në kabinet qeveritar, nëse ka pasur sektor të caktuar ku nuk janë përmbushur objektivat e kërkuara prej tij. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama nuk ka dhënë asnjë shpjegim, është shprehur se ka folur për më shumë se një orë në Kongresin e Partisë Socialiste dhe nuk ka asnjë shpjegim shtesë për të dhënë lidhur me ndryshimet në kabinet qeveritar. Lajmi më surprizues ishte ai i shkarkimit të zotit Tauland Balla nga detyra si ministër i brendshëm vetëm një vit pas marrjes të kësaj detyre. Në fakt zoti Rama në fjalën e tij nuk e ceku dikasterin e drejtuar prej zotit të Balla dhe ishte padyshim një lajm surprizues. Ne tentuam në fakt që të kishim një prononcim prej zotit Balla, nuk pati asnjë komunikim ditën e djeshme. Do të shohim edhe në startim të seancës plenare të ditës së nesërme nëse do të mund të kemi një reagim nga ana e emrave të cilët janë ndryshuar nga kryeministri Edi Rama, pasi pjesa më e madhe e tyre kanë qenë të pakonsultuar në fakt me qoftë me ministrat e cilët lëvizën në kabinetin qeveritar. Janë emra që nuk ka patur angazhim politik, le të themi të drejtë për drejtë, siç ka ndodhur me zotin Balla, me zotin Niko Peleshi, apo jo? Është e vërtet, janë emra të cilët kanë qenë drejtues institucionesh, nuk kanë qenë vokal publikisht sa i takon politikës, pra nuk janë emra të cilët njihen për angazhim të madh politik. Megjithatë, ka qenë kjo zgjedhja e kryeministrit Edi Rama, sa i takon ministrisë së financave. Duhet të në fakt se dhe zoti Ervin Mete ishte një ministër teknik, pra ishte një ministër i cili erdhi nga si drejtor më herët i AMF-s dhe tashmë zënësohet po me një emër tjetër i cili ka qenë drejtues më herët i AKBN-s. Pra në Ministrinë e Financave nuk ka një ndryshim në identikitin e personit që drejton ministrin, por ndryshimi më i madh ka ardhur pikërisht në Ministrinë e Brendshme dhe Ministrinë e Mbrojtjes, të cilat e theksoi edhe një herë janë ministrit me peshën më të madhe dhe me portofoli më të madh në kabinetin qeveritar. Zgjidhja e kryesocialistit Edi Rama ka qenë që tashmë këto ministri ti kalojnë emrave të papërfshirë politikisht, emrave të rinj. Në fakt është një strategji e kryeministrit Edi Rama që her pas here të rifreskoj qoftë kjo kabinetin qeveritar, po ashtu të gjitha strukturat e Partisë Socialiste dhe grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Ditën e djeshme u rifreskua edhe asambleja kombëtare e Partisë Socialiste, ku duhet thënë se më shumë se 80% e kandidatëve të që votuan një ditë më parë nga delegatët ishin emra të papërfshirë më herët publikisht në politik, pra vinin nga baza e Partisë Socialiste, por nuk mbanin asnjë
një post drejtues, qoftë kjo në nivel qendror, po ashtu edhe në nivel vendor, është kjo një strategji e kryeministit Edi Rama për të sjellë figura të reja në publik dhe për të pasur një rienergjizim të Partisë Socialiste, duke qenë se ka 11 vite në pushtet dhe tashmë kërkon mandatin e 4 dhe këtë mandat të 4 synon ta marrë duke investuar në kapitalin njerëzor, duke sjellë njerëz të rinj të papërfshirë herët politikisht, pa një vokacion konkret në publik, por që tashmë do të mbajnë në disa nga portofolet kryesore të kabinetit qeveritar. Duhet të në fakt se ajo çfarë ndodhi një ditë më parë sa i takon parlamentit është një forcim, mund ta quajmë kështu, i jetës parlamentare të Partisë Socialiste, duke qenë se vjen pikërisht në një vit zgjedhor. Tashmë do të jetë zonja Spiro Pali në vend të Lindita Nikollës dhe duke u nisur dhe nga punimet e mëhershme të seancave plenare, duhet thënë se zonja Spiro Pali ka pasur një vokacion më të fortë politik, ka mbajtur qëndrime të forta dhe shpeshherë është bërë dhe mburoje Partisë Socialiste ndaj sulmeve që opozita ka hedhur në seancë plenare. Pra pritet që dhe qëndrimi i Elisa Spiro Palit si kryetare e kuvendit të sjellë një tjetër fytyrë të parlamentit dhe një tjetër qëndrim dhe postur të saj në kryesimin e punimeve parlamentare. Po ashtu dhe Bledi Çuçi si nën kryetari i parlamentit apo edhe Niko Peleshi. Por shija pamjet, Gerion, ndjes që të ndërpreva e veshur me të bardha zonja Spiro Pali teksa hynte në ambientet e kuvendit të Shqipërisë, ka patur ndonjë prononcim, qoftë në një batut me gazetarët, duke qënë se gazetarët janë gjithmonë gati për të dëgjuar politikanët. Ka patur shkëmbim batutash? Nuk ka pasur në fakt asnjë koment nga zonja Spiro Pali, por presim që pikërisht ditën e nesërme të kemi edhe fjalën e saj të parë si kryetare e Parlamentit të Shqipërisë. Është një funksion mjaft i rëndësishëm, pasi është e dyta më funksioni më i rëndësishëm në hierarkinë shtetërore, kështu që zonja Spiro Pali i është dhënë një besim i madh nga kryesocialisti Edi Rama, duke e propozuar për këtë detyrë që sikurse thash pritet të sjellë zhvillime interesante gjatë sesionit të ri parlamentar, për shkak të vokacioni politik që ajo ka në seancat plenare, pasi është ndeshur shpesh me akuzat e opozitës. Por gjithashtu dhe drejtimi punimeve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste nga zoti Niko Peleshi pritet të sjellë risi dhe të sjellë më shumë nisma parlamentare në kuvend. Duhet thënë se Niko Peleshi është ministri më jetë gjatë i kabinetit qeveritar të kryeministrit Edi Rama, që prej vitit 2013 ka qenë gjithmonë në postë drejtuese në kabinet qeveritar, dhe kjo është hera e parë që ai largohet nga këto funksione dhe i bashkohet grupi parlamentar të Partisë Socialiste. Është një ndër emrat më të besuar të kryeministrit Edi Rama dhe pritet që të sjellë padyshim një reformim të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të ketë një jetë parlamentare, të ketë një jetë parlamentare të shtuar dhe të ketë më shumë nisma ligjore nga ana e deputetëve, ajo çfarë kryeministri Edi Rama la porosi qoftë në kongresin e Partisë Socialiste, po ashtu edhe në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste ditën e sotme, ku duhet thënë se i vetmi që mbajti fjalë ishte kryeministri Edi Rama, zgjati vetëm 30 minuta kjo mbledhje dhe nuk foli në fakt asnjë nga emrat e tjerë të pranishëm në këtë mbledhje, por vetëm kryeministri Edi Rama, i cili la porositë e tij dhe prezantoi gjithashtu emrat e rinj që i shtohen qoftë kabinetit, po ashtu edhe grupit të parlamentar të Partisë Socialiste. Gerjola, si për herë, shumë e qartë dhe shumë e saktë. Të uroj një javë të mbarë edhe sa më pak lodhje.